vendosur nga kryetari i kuvendit, edhe pse ndjehemi turpëruar në fakt që një kryetar i një kuvendi firmos argumenta të këtij niveli, jam i detyruar të informoj opinionin publik. Të nderuar qytetar shqiptar, ajo që kryetaria e kuvendit ka vendosur të bëjë me mocionin për debat të kërkuar nga grupi parlamentar i Partisë Demokratike, nuk është thjesht një shkelje e kushtetutës dhe rregullores, por është pjesë e një filozofie që e ka shpallur luftën ndaj krimit organizuar si jashtë fushës së veprimtarisë së Këshillit të Ministrave. Kjo është përgjigja që unë kam marrë nga kryetaria e kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Më thotë çështja e parashtruar nga ju, pra lufta ndaj krimit organizuar, është një çështje që nuk bën pjesë në fushën e veprimtarisë së Këshillit të Ministrave. Dhe argumenti i dytë që më ka dhënë kryetaria e kuvendit të Republikës së Shqipërisë, më thotë në kërkesën për mocion, ku unë se kam përmendur asnjëherë kryeministrin, kam referuar të dhëna publike, rastet e dekriminalizimit, dosje penale që janë në prokurori dhe që tregojnë lidhjet mes politikës dhe krimit, pa dyshim informacione dhe investigime të kryera nga media, më thot ke shkelur etikën, sepse ke cënuar, se këta e din që Edi Rama është i lidhur me krimin, su nuk e kam përmendur këto. Por këta e din vetë që po, përfaqësuesi i krimit organizuar në Shqipëri, është Edi Rama. Dhe nëse ti përmend debat për krimin organizuar, këta shfaqin që ne përkojmë debat për Edi Ramën. Dhe më thot, ke cënuar, thot, integritetin, personalitetin individual dhe politik të figurës kushtetuse të kryeministrit. Këto janë dy argumenta. Këto janë dy argumenta që ju, zonja kryetare, keni sjell me shkrim, u përpoqët ti sqaronit dhe sot, ku në fakt kërkesa jonë ka të bëjë me një shqetësim real që kanë qytetarët. Ju e thonin kafe, por nuk keni guxim ta thoni këtu. Edhe ju e dini që Edi Rama ka caktuar, po, ju koleg këtu, që ulni kokën tani. Ju e dini shumë mirë që Edi Rama ka caktuar një përfaqësues për të mbajtur marrëdhëniet mes tij dhe krimit organizuar. Nuk e dini ju këtë. Po nuk jeni ju që përshpërisni një lloj si Arben Ahmetaj në për kafet e kuvendit dhe në çdo kafe Tiranës. Që po, shtetasi Ergys Agasi është koordinatori i posaçëm i Edi Ramës me krimin organizuar. E nisi ta testonte në Durrës dhe ju e dini gjithë. E çoi më pas në Shkodër, e çoi në Elbasan, në Vlorë dhe në gjithë Shqipërinë. Dhe pasi krijoi të gjitha fijet dhe lidhjet e tij me krimin organizuar, e di çfarë bëri Edi Rama. Dhe këtu është edhe turpi i presidentit të Republikës. Njeriu në Ergys Agasit e mbroi drejtues shërbimit informativ shtetëror. Dhe sot shërbimi informativ shtetëror është një organizatë shtetërore që i shërben krimit të organizuar. Pse nuk i thoni ju këto? Pse nuk i thoni ju këto? Që në vënd që të luftoj krimin organizuar, të fuqëzoj dhe shkoni pyetin i drejtusin e spakut, të fuqëzoj me informacione parandaluse, strukturën e posaçme antikorupcion dhe kundër krimit organizuar, tenton të marrë informacione brënda prokurisë posaçme që të furnizoj me informacione krimin organizuar. Dhe ne këto nuk do duhet i diskutojmë? Kjo nuk është çështje e veprimtarisë shtetërore të Këshillit Ministrave? Nuk është lidhja e krimit organizuar me politikën çështje e parlamentit dhe e Këshillit Ministrave, po çështje e kujt është? Çështje e kujt është? E bordit të organizatave të krimit organizuar? E kryetarit të këtij bordi që për fatin e keq shqiptarëve është kryeministër i Shqipërisë? I kujt është lufta ndaj krimit të organizuar? Pse qen ka një javë përpara apo dy javë grupi juaj parlamentar solli një kërkesë për debat për luftën ndaj korrupsionit? Po pse që e ka lufta ndaj korrupsionit objekt diskutimin kuvend dhe nuk që e ka lufta ndaj krimit organizuar?
Pse pasa prioritet për Shqipërinë më shumë lufta ndaj korrupsionit sesa lufta ndaj krimit të organizuar, ku të dyja këto fusha janë të lidhura me njëra tjetrën. Eksaktësisht janë të njëjtët njerëz që pasi blejnë zgjedhjet bashkëpunojnë në korrupsion me zyrtarët publik për përftuar tendera, për përftuar licenca, për përfituar koncesione, për përfituar zonja ministre investime strategjike. S'keni kërkuar ju akoma ndjes që Edi Rama i ka dhënë statusin investitor strategjik një njeriu që porositë për vrasje, një drejtuesit një grupi strukturuar kriminal në qytetin e bashkinë e Shkodrës, që kishte grabitur 400.000 metër katror pronë publike për të realizuar atë investim strategjik me firmën e Edi Ramës. Keni kërkuar ndjes ju që e keni bërë këtë? E pra nuk kërkoni dot ndjes. Sepse ju i keni peng ata, ata ju kanë peng ju. Dhe kjo është ajo që po gryen ekonomin, që po cënon jetën dhe sigurinë e qytetarëve shqiptar, dhe që për ju është temë e ndaluar në kuvendin e Shqipërisë. Pra një kryetar kuvendi që thotë që lufta krimit organizuar nuk mund të jetë çështje debati mes deputetësh, kështu thatë ju edhe për ligjin e dekriminalizimit. E mban mend ti zonjë se ke qenë ministër arsimi në atë kohë. Ke qenë po në këtë sallë. Thonit lufta për të larguar Arben Nokat me shok nga kjo sallë, ku i kishte sjellë Edi Rama, është një luftë rreme, nuk ekziston. Nuk do duhet ta luftoj kuvendi. Ishit po të njëjtët, ishit po ju, që na thoshi që dekriminalizimi ishte një shpikje e opozitës, se nuk ka raste të zyrtarëve publik të dënuar për vepra të rënda kriminale. Na keni sjellë tu vrasës, e kuptoni ku e keni çuar ju shtetin, nga njëra anë deputet, zonja, të nderuara të dyja krave, që kishin në krah vrasës, kishin në krah trafikant prostitutash, kishin në krah trafikant droge, dhe ne nuk do duhet diskutojmë për këto? Po a ishte Arben Noka këtu, e kishit ju koleg. Uleshe me ju në krah, mbledhje grupi, në seancë plenare, ditën voton të ligje, natën porositë vrasje, ne e shpikëm të, opozita e shpikë këtë, Raj 3 e shpiku këtë, Bildi e shpiku këtë, jo më zoj, nuk e shpikëm ne. A ishte Rahman Raja për fajsusit tjetër, i një fisi që në ditën voton të ligje në këtë salë, natën për osiste vrasje. Ne e thamë këtë. Raj 3 shpiku këtë. Bildi e shpiku këtë. Jo më jo, janë realitete. Dhe sa më shpejt të pranoni, sa më shpejt bëjmë i gjithë bashkë, unë e dishën edhe në kraun tjetër, ka marrë shumë herë kritika, ku them që dhe nga ky krau ka njerëz të ndershëm dhe që e duan Shqipërinë, unë e besoj këtë, një shumë prej jush nga ky krau që janë të ndershëm dhe e duan Shqipërinë, si mund mos luftojmë ne krimin organizuar për fshirin e tij në institucione, po ju jeni deputet zonave, pyeteni ju, në zonat tuaja kush do punsohet, kush do marri tenderat, kush do marri koncesionin, apo pyeten përfaqësuesit e krimit organizuar. Pse nuk flisni ju? Ju e dini një lloj si ne, që ju nuk ju pyet njëri në zonat tuaja, sepse në Shkodër ku janë deputetët e Shkodrës? Vendosin ata kush do punsohet apo vendosin bajrat? Ngriheni dhe thojeni këtu. Ju i merrni vendimet. Në Durrës kush vendosin? Bandat apo deputetët e Partisë Socialiste? Vendosin bandat. Në Elbasan kush vendosin? Deputetët apo bandat? Nuk i dini ju këto? Patjetër që i dini, patjetër që ju shqetësojnë, por nuk reagoni. Dhe sot është dita që të reagojmë gjithë. Nuk ka asnjë faj, asnjë shqiptar. Nuk është kosto e Shqipërisë që Edi Rama ka një projekt politik për mbajtur pushtetin me dhunë, përmes dhunës së bandave dhe fuqizimit krimit organizuar.